629 vite më parë, me 28 qeshor të vitit 1389, në Kosovë zhvillua ajo që ka mbetur në histori Betejë e Fushë Kosovës. Në këtë betejë ishin përballë ushtritë osmane që donin të pushtonin Ballkanin dhe koalicioni i princave e mbretërive të Ballkanit shqiptar, serb, bullgar e rumun. Donse kjo betejë u humb nga koalicioni i Ballkanit, ajo mbeti në kujtesë edhe për faktin se luftëtari shqiptar Miloš Kopiliçi rriti të vriste Sultan Muratin që drejton të ushtrit osmane. Por ndërko që kjo betejë u kujtua nga serbët edhe një ditë më parë, nga shqiptarët e Kosovës duke të si e lënë hije. Por këtë hezitim të shqiptarëve, studiuesi nga Prishtina, Begzat Baliu sqaron. Propaganda serbe, ushtetare, fetare, policore, madje dhe ushtarake, betejën e Kosovës e kanë instrumentalizuar deri në atë mas, sa çdo pjesëmarrje e shqiptarëve në përkujtimin, si themi, në shënimin, në identifikimin, në njohjen, në e kësaj ngjarje historike, do ishte vetëm pjesëmarrje në ato zhvillime ideologjike e propagandistike të politikës serbe. Në Kosovë nuk mungon njohja për këtë betejë, por politika serbe në shekullin e 20 hartoi qëllimisht një projekt manipulues me të vërtetën historike. Kjo ka ndodhur në mesjet, kur punien edhe gjërat më të vogla. Por si themi, angazhimi në këtë projekt, ta quajmë që është projekt i shekullit 20 në politikën serbe, do e dëmtoj vetë, si më thëmë, pjesëmarrjen tonë dhe sinceritetin tonë. Politika serbe ka arritur deri në falsifikim të toponimeve në vendin ku zhvillua betejë e Fushë Kosovës dhe kolonizimin e asaj zone. Ky instrumentalizim politik, pushtus, madje, gjenocidal, pse jo, dhe që ka shkuar deri në nivel të toponimis, ajo zonë, ajo hapsir e Kosovës, e qendrës Kosovës, është mbushur edhe me mikrotoponime, edhe me ojkonime, emra vend, fshatrash, të miteve serbe. Prandaj, e ato fshatra janë mbushur me kolonë serbe. Por për studiuesin Begzat Baliu, historianët e Kosovës duhet të merren me atë betejë, pavarësisht qëllimeve që ka pasur dhe propaganda serbe.